Interex, faleminderit shumë, Interex. Ndjehuni ekstra në Interex, në rjetin e madh të marketeve në për Kosovë. Furnizim high class, çmimet low pass. Faleminderit Interex. Arbena i ke përcjell në internet ki marakti low pass fluturibet aeroplanëve ushtarak poshtë. Shkruaj low pass, knaqin. S'kisha pas që e fërt me fluturu low pass. Ti jo, i shen F-16, F-18 të lëfore. Kundër Arbenit, Arditi. Me Arditin e diskutojmë shpesh një loj, një specie speciale të njerëzve. Djol Dukat. Arditi o Dukat. Po i komentojmë shpesh disa njerëz që të vesin ty gjithshka. Sa ki rogën, ku përponën, qëfar raporte ki Marbenin, pse e strejtjo qashtu, pse e doli qashtu, kur e vetë ti ato në i sanë, për shemëll. Ardit, ka për shkon? Një farë vendi. Një farë vendi. Sha ki me bua të? Një farë punë. Me kanë ki me shku? Me një onin. Kush është aj? Nuk e dje. Po emnin ma kanë zama? Besaj që e ke bua, kur asë nuk e dje. Po thuma emnin në ashtë ta në gja. Dje s'ko sholë, ca heqë. Rogën, sa ki? Këgja të mirë. Qështë të dishka? A disa ka që si në Kosovë, sa të dush? Kaj, ku përshkojnë me i farë vea, me konë me do shokë, ku shënë ata, si nje. E kam i farë pune, ku gjëheq. Kur të këshysh qaj që së të kalëzëm kur gjëhe, kërku shë së heqaj. Asociacion ne, Arbeni, ardit luj së kur në kranë që lunë. A ty i di i pari, ta shokim. O3. O3. Fjalla. Oja e urt? E urt, bravo, jo. Ardit. Onje. Onje. Dhoma. Tutje. A4. A4. Pes edhe pes që numër. Edhe kështu, kja të një mën. Se viq pes o zgjidhja. Pa më nëj... Okej. Pes. Tutje, josh. Ardit. A2. A2. Thesi. Thes. He. Nët. Tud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 u. Zonë atje si fjallë në pes. Tutje. Arben. Betre. Betre. Vulkani, vulkan. Okej. Bea erupcioni? Erupcion, bravo që e tha. Sosh në këtë rast, po mirë që përdor kja fjellë bëvaki për herë të parë në oksigen. Të kujtohet edhe grupi erupcion që u konë. Grupë muzikorë. Jo, Ardit. B2. B2. Erupcioni dhe mek shpërthimi. Qashtu. Muri. Tutje. Arben. Hajt B4. B4. I dhëmbëve, në dhëmbë, e tjera tjera. I dhëmbëve. Me muri vulkani, deshta me thonë... Shka? Vaj, që është ai muri, vajt, vulkani, kur të shkën e lava, si mukun, si lët,
Vaj, o me më dhëmbët. Okej. Okay. I dhëmbët. Jo. Ardit? Bënje. Bënje. Që do një mjë një mu ma vonë, një një mëj. Po, po. Qëfar shtëpije? Qëfar muri? Qëka të vulkanit? Që ardit për të ashtoj në kolonën B dhe fjallën vaj. Qëka e të sëndën fjallë? Vaj. Vaj. Që e thash unë, ha? Unë e thash vajnë. Jo, në për të ashtoj. Aha. Për mi gjithë zgjidhjen. Gure. Bravo. Vaj guri. Guri. Vaj guri. Apo? Guri dhëmbë. Në dhëmbë. Që bon gurzi. Shtëpi guri, gurit e vulkanit. Bravo, Ardit. Dhe përfundimtari, Ardit, për shijet që pëtë mi gjithë. Ja, tutja. Arben? Së një. Së një. Pëllumbi. E di që sa, pa përfam i barë. I barë. Së. Jo, Ardit. C3. C3. Jam pacifist. Rahja. Rahja. Tu re, tu përlat dy plumat sharit. A tu i maj, kështu të i vërë. Hajtë a ditë se se ditë. Tutja, tutja. Arben? C4. C4. Sy. A mos është vo? Bravo! Vo në sy. Vo në sy, rahja vove. A ki rejnë e hervo? Po. Për shka ta ka në ngusë në e kënë familjes, ha? Po. Luk, luk. Vez peshko, vez plumbi. Luk, luk. Gure dhe vez, ha? Po. A me thonë? Thuje nëse edhe. Ikra? Ikra? Po. Ves peshku? Po. Ikra? Jo. Më dukët kër i bojnë, i bojnë dikon që të në përgurë që më sëmë. Bravo, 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 po jo. Dënje? Dënje. Kombëtar? Veshje? Veshje. Okej? Okay. Jo. Arben? Ti shkon desh, i shkon kombëtare. D3. Absolut. Absolut. Arbit. Të nënë muzikë, thëjmë vesh. Vesh kombëtar. Jo. Vesh e absolut, mas jemi të muzikë, apë në spjegon shka është? Dikush që e din se cilën tingull që e në... Qka do të qa një një tingull, e din se la notë është. Thot, la. La, po. Që kjo gotës për shu, qështu, po, a e din. A e din. Qaj, veç ajo është vesh absolut. Qaj, po, vesh absolut. Si pas në gjyres. Po. Jo lartë, jo notës, ha? Gjdo tingull e ka në gjyre në vetë, për ata që e kanë veshin absolut. E citova e donin komplet se s'ka mikrofon. E hopim. D2. Që shtu gjatë krizis sa të mundi me japim, për profesora e një burë. Të mësohën njerëzit pak edhe kulturë muzikore. Bravo, Arben e don e krejt bendi botëror. A, oh, prit. Ardit. Arben. D4. Kampion, kësha thonë pa u qelë kjo. Opel. Kjo ta mën me ta hub fijet. Jo, vëse s'ta hub kjo garant në Opel që ko amnin. Që lidhet me qëtu komptor, botror, absolut. Ti e dita që ki me thonë kampion, pa u hap Opeli. Po tash më shmi ditë se. Me ditë një pytje me më një mu? Hajt, dyve me një mu. A është një lojë ylli?
Edhe ti një pyetje ke drejt më botar. A është lloj ylli? Jo. Çfarë do të më thon? Astra? Po. Jo. Bëma një pyetje. Me të nimu. Okej, okay, ndima tjetër është. Mirë jeni që aty kampion. Që aty të kampioni. Çka karakterizon një kampion? Gjemili e diti. Asë më thona? Qysh, qysh, ja. Qysh? Ardit? Kuni po. Mësot titull. Aty është edhe fjell. Olimpik. Mësot titull. Ja, olimpik. Medalje? Ja. Jo, Botror, olimpik. Edhe ka qasi opelli të më dhajën kondë bukër. Edhe shkruat Qashtu të shkruat? Senator. Me kë, jo me cë. Me kë? Jo, jo, jo. Me... Brenda fjallës është shkronja kë, ta mon, zakonisht pritet që shkruat me cë. Usain Bolt. Shka u konë për posë që u konë kampion? Rekord. Ha? Rekord. Rekord. Bravo. Rekord komtar, botror absolut, Opel rekord. Bravo, ja nis me kë, me rë. Ja nis me kë, fjallën kë. Rekord, ndryshe shkruhet, po Opel rekord e bashkë me kë ka pas. Na keni mu. E ka kuptu, thash, brenda fjallës, nuk thash oh. Fillon. Po dhe, kjo t'ka kuptu në jështë. Hajde t'a gjojmë. Guri i vezë rekord. Teoja, gjepi. Gjepi. I të shkym? I... Ja. Dhoma shkyne, fjalla shkyne. Thes i shkyne. Thes i shkyne, oh. Thes i shkyne. Para. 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 Bravo okay. Ardit. Pes para. Po me dhomë s'po ma lidhë kur gjojë. Para dhoma. A, ah, okej. Okay. Falim dhe. Para fjalla. Po, po. Para, guri, vez, rekord. Dëtë kjeni ngarë. Para, guri, vez, rekord. A t'ju shtoj një? Ale. Gjami. Gjama. Thyrja. Bra... Të vezt edhe rekordi. Po, po. Cilat një mëj? Vezt edhe rekord. Po, thyrja po. Rekordi, thyrja vezt. Që kjo? Thyrja, ose thyjej. Parja, parja këmbimore. Pas ta mujt mishtu edhe i kolon. Që të dyja. Rënja. Dhe që të dyja, ba. Rënja katrore. Asociacion 2 Arditi. I koduar është kjo. Kjo barceleta koduar është. Duhet është e transponuar. Ardit. Oni. Oni. Ripi. I siguris. I siguris. Jo, bravo Ardit, Arben. Otre. Otre. Policia. No. Oja, gjoba, ose dënimi... Pa, pishen sa bukër për shpërndajmë, të zërsh me mi bo, bravo për përgjigjen, jo në rastin tonë, ardit? A, dë. A, dë? Në kallë, që të kërë për më thuë bravo, ove, së që kërë, që më të i kërë. Po, kjo do këtë palidhe, po kjo është me ta vlerësu, që pe jep informatë të bukër, jo më thonë, ripi policia, më thonë ti, pika ujit, kuvla, e kena re, ujin me rë, policia ka re. Vaj, e zërsh me sa dush, pra dhe bunim i gjithë. Që ki që? Tutje. B2. B2 Arbeni, e ki thonë. U qelë B2-shi. A B2 më falë, kërkoj falit e këqyren A i shkreti. A-ja, a është kontrolimi i vojt, kontrolimi i vojt, policia që të kontrolimi. Bravo për përgjigjen. Fantastik është në përgjigja, po jo në rastin tonë. Ardit. A4. A4. A usha në gjumë. Krahu, Arbenit kina mja japë në fund sezonit, bravo në artë. Krahu. E krahut. Ma vonë ju një mëj. Tutje. B3. B3. Lulja dhe puthja. Lulja dhe puthja.
Hadi te beja, po thëm, romantik. Bravo, për përgjegjen. A ke bravo për përgjegjen? Po s'është në rastin. Jo, bravo, kjo është... Për mi bravo, shako për mi bravo. Romantik, a, plus të lezu romani, a? Po dhe. Okej. Jo, pa bravo, pa heq. B4. B4. O, gjako. O, gjako dhe romantika. Al, po, pse? Plëca në bun. Tutje. Haj, bëni. Bënje. Pa, qëfar lojo ka të më bo? Ylli. Ylli, lullja, puthja, o gjako. Kjo nuk quhet asociacion, kjo quhet maltertimi lojtarve. Po, valoj, dash me dit. Plus mund. A një ati këthejmë ato asociacionet e leta? Po jo. Ja pra. Ylli, lullja, puthja. Ma von ju shtoj ndimat leta. E zbusim. Ska përgjigja? Jo. Ardit. C2. C2. B. Mësë të kolona B, zjarri. Zjarri. Puthja zjarta. O gjako, lullja. Yes. Ylli, okej, ylli. Jo, ardit, arben. C1. C1. A. Zgjidhja C-E. A, B, C, D, E. Sfa logike me alfabet anglesë. Bravo! Jo. C-3. C-3. C. Tutje. Arben? Hajt C4. C4. 66. Zia C rruga? Yes. Ja, s'është e vërtet. Bravo! Klumt, je i pas avansushëm, sakt. Sakt. Yes. Rruga. Double. Tutje. Ardit? D2. D2. Vera. Stin. Stin. Okej. Jo. A ta kishë marrë menja që i kishë bërë kjo stin? Pa nërësh. Se pësë mi provu. Gjush mi a ditë krytë. D4. D4. Uj. Tutje. D3. D3. Shkopi. Dhe që tu, unë e kësha thonë, mi përzi venën me ujë, fatë, shpejtësera, aksisele, me shkopë. Se me kështu le përzi. Po sështë. Tunelli? Ardit? Tutje. Dëni? Dëni? Dimri. A me thonë Dea Magjik? Dimri Magjik, Vera Magjike, It's a kind of magic, Uj Magjik, jo. Hajde pjo një mojnë në kolonën D. D. Cili ta D në thotë? Rezervë. Rezervë, rota. Ajo. A dhe dhe rëgullo pak? Jo rota. Jo rota, po. Go? Goma. Goma. Okej. Shkop gome. Goma rote, okej. Shkop rote, s'ka kuptim. Hajde në bëp ju një moj në kësisoj. Kombëtar. Të bëja, e shtojmë edhe një fjallë, kombëtar. Ylli, lullja, puthja, o gjaku, kombëtar. Kusho ka adin? Lap, ki idea?
Gema par. B. B. Mjaftoj ndima. Edhe një pjoshtoj në B. Rudha. Ball. Ball. Balli. Ball. Yllin e ball. Jo Partizan, po kështot. Me yllin e ball, që thuat. Aja. X faktor. Lulja ballit. Puthjen ball, ball të gjakut. Ripi vaj, policia krahu. Ajrore. Konvencionale. Një më ka jushtojnë A. Leja. Policia, ushtria, vetëmbrojtje, leje, konvencionale. Levizja. Jo. Levizja. Shurdhusja. Shurdhusja. Pikëshu që këshim qitë ndryshe qitë kolonën A. Jo konvencionale dhe konvencionale. Violeta ka përmenda si sene. Shka mundet me qenë? Eftoft. Arma. Bravo, Ardit. Për fundimtaren, hajde, me ndoni. Arma, balli, rruga dhe goma. Troleksi. A bën, une? Hajde. Komtare. Komtare. Komtare, po rruga komtare. Ja, ku më thëmë përmendëm në vishë komtare. Po, e përna më përë, në animojë, po. Rruga komtare, goma komtare. Po, që? Për një goma. Bo, kiko. Ardit. A ti një mëjtë është? Vishë, do mi thonë e fjallë Arditi? Jo, së është. Gabimi. Ose gabimet. Sytë. Mifshia. Bravo! Po. Pse? Po, gabimi fshijet, sytë fshijen. Mase edhe gu me gu fshijen. Rruga. Mi fshi rrugt. Po? Mi fshi ballin. Oke, okay, arma. Mi fshi armen. Po, okay. Gjona, pastrimi, shpastrimi, e tjera, e tjera. Kush ka fitu në asociacione? Arditi. 90 bene, 100 ditë. Dit, e pas ke shkel, e pas ke shkel, si minin. Për pak. Si minin? Si minin e madhë. A kemi përfundu me shpicë, me kranë, a do mi bua ta trikat y, kranin me përfundu, a do mi përfundu këtu kuadrën në oksigen, Arben, I love you, në klajnet. Qësh do mi përfundu të adin shikusi që i bëni me oksigenin, me plan, a? Tërërërën, pëmpa, mas ne ti ku shkon me kranë? E qënë njëllët, e qënë njëllët edhe mbyllët që shtu, a? Për 3 sekonda Ardit bitë si shkon në kranë, edhe unë e këtë rrugën e këti e mbuloj me pak fjallë. Shikus të dëruar, faleminderit shumë që ishit sonë të bene, javën tjetër kismet shihemi ne, falenderojmë Violet Dukajnë, edhe Arditin dhe Arbenin dhe gjithë stafin në oksigen. Teoman, 1, 2, 3...